Ekonomia vazhdon të vuaj pasojat e krizës e ky fakt konstatohet nga Banka e Shqipërisë nëpërmjet treguesit të kredive me probleme. Të dhënat flasin se për të tretin muaj huat e këqija janë rritur, duke arritur në nivelin e 21.4% në muajin gusht, ndërkohë që në janar të këtij viti ky tregues ishte 18.4%. Për ekspertët shqetësues është fakti që po rriten kredit në standarde, një efekt ky i krizës në të cilën vijon të jetë biznesi. Rënja e kredive cilësore tregon që ambienti ekonomik është sfidues. Bizneset kanë vështirësi të paguajnë në kohë kostet e kredive. Tregojnë që procesi i fshirjes së kredive të humbura po ngadalsohet ose po ndalon gjatë 2016-s, edhe ky është qetësues. Më problematike vërehet kredia në valutë, nga ana tjetër nuk po merren ende zgjidhje trajtimi i 35 kompanive që kanë 50% të vlerës së kredive të këqija. Ndërsa procesi rritjes së kadalë të kredive të reja në krahasim me 2015-ën tregon që prishmëritë e bizneseve dhe të bankave nuk janë fort optimiste se kreditet e reja në një farë mënyrë merren nëse perceptohet një situatë e mirë në të ardhmen. Nëse prishmëritë nuk janë optimiste, ngadalsohet procesi i kredive të reja. Për kohësh, qeveria ka bërë gati një ligj për falimentin, por ai s'ka gjetur ende miratim në kuvend. Ky ligj do të jepte zgjidhje dhe trajtimit të 35 kreditorëve më problematik në sistem, por paralelisht do të ofronte për bankat më shumë frymarrje për të dhënë kredite reja.